Në teatrin Migjeni të Shkodrës u zhvilluan homazhe në nderim të mjeshtrit të madh të humorit Zef Deta, i ndar nga jeta të premten. Koleg, miq, familjar dhe qytetar të Shkodrës i dhan lamtumirën e fundit aktorit 73 vjeçar, i cili humbi betejën me sëmundjen e rëndë. Mes lotësh kolegët kujtuan ikonën e humorit. Ike Zefit është e parakoshme se ne themi edhe kur vetë në një mosh diçka dhimbja është e madhe, por gjithsesi artistët me emrin e Zefit janë të tillë që në momentin e parë të shkaktojnë dhimbjen, por ai me veprën e artin e tij ka lënë të qeshur mbrapa. Ka vdek humori shqiptar për mua. Zef Deta ka ka një mrekulli e humori shqiptar. Është një humje male për qytetin e Shkodrës, nuk diskutohet, por edhe për mbar Shqipërinë. Kam kujtime të jashtëzakonshme, të mrekullueshme. Të veçante bënte humori i tij, karakteret e tija të jashtëzakonshme, personazhet e tija, shumë role të mrekullueshme. Zefi do ngjeret në mendje në kujtim të shqiptarëve sa të tjetra. Në hollin e teatrit Migjeni, që ishte edhe shtëpia e dytë për artistin e ndjer, ishin edhe drejtues të pushtetit vendor dhe qytetar të tjerë. Ai do mbahet mend për shumë role. Ndoshta do mbahet mend si Chaplini shqiptar. Por në fakt brezat kanë shumë për të kujtuar. Ne sot e përsjellim me dhimbje, por mendoj si një legjendë do të mbetet gjithmonë me një buzëqeshje në kujtimin e qytetit. Do të mbetet një inspirim, besoj, për brezat. Zef Deta ka lënë gjurmë në skenën shqiptare përmes 10 roleve që ai interpretoi në karrierën e tij të gjatë.